Të mërkurën e ardhshme, kampionët e Tiranës do të përballen me Dinamo Tbilis në ndeshjen e vlefshme për turin para-eliminator të Champions League. Kryeqytetasit janë zhvendosur prej ditësh në Pogradec për të zhvilluar fazën përgatitore në ndrejtimin e trajnerit Emmanuel Egbo, i cili shfaqet optimist dhe beson deri në fund tek një rezultat pozitiv. Ne do bëjmë çka mos, do japim maksimumin tona, edhe tentojmë, pse jo, do shkojmë edhe deri te kualifikimin në grup. Ose maksimumi edhe kualifikimin e grupe në Europa League. Është ajo objektivi që e kam shumë besim edhe do luftojmë duke donë 100%-in tona. Në kampin Bardhe Blu ka pasur shumë zhvillime që kanë kulmuar me largimin e disa lojtarve. Megjithatë, tekniku nuk e trëmb as pak kjo gjë. Nuk është që nuk na ka prishur plani, po është diçka që ndodhe sepse ku mbaron sezoni, ka ata që do me vazhdo, ka ata që do me shofin punën e tyre në klubet të tjera. Ne besojmë se kemi bosht e ekipi që ka dalë kampion brenda skuadras, na nevojitet e 2-3 rota që mund të zvendësoj ata që kanë ikur. Trajneri Egbo do të luaj nesër dhe miqësoren e parë të skuadrës me Pogradecin, ku do të ketë një mundësi të mirë për të parë gjendjen e gjithë lojtarëve. Ndërsa tek Skënderbeu, edhe pse jashtë kupave të Europës, vijnë ndryshime sa i përket drejtimit të skuadrës sezonin tjetër. Juliana Mataj është trajneri i ri i Skënderbeut. Palët janë duke diskutuar detajet e fundit për të finalizuar kalimin e Ahmataj në krye të bankinës korçare pas largimit të Ilir Dajës. Pas shqyrtimit të disa kandidaturave, ku janë lakuar së fundmi emra si Bledi Shkëmbi, Mirel Josa, Bledar Devolli dhe Orges Shej, presidenti Skënderbeut ka vendosur që t'i besoj stolin teknikut Elbasanas, i cili më par ka drejtuar Tiranën, Teutën, Luftëtarin, Kamzën, Besën dhe Burelin.